Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 televizionin e Kosovës. Ndonse ende s'ka dalë se kur do të bëhet shpallja përfundimtare rezultateve, kanë vazhduar komentimet rreth krimit të institucioneve të reja të vendit. Njohësi çështjeve kushtetuese Hatmi Ftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, në një intervistë për televizionin ton ka thënë se ky proces nis me konstituimin e kuvendit, vazhdon me presidentin e pastaj formohet qeveria. Miftara i tha se çdo variant tjetër për krimin e institucioneve që në shkelje të kushtetutës. Ehat Miftara nga Instituti Kosovës për Drejtësi ka thënë se në bazë të kushtetutës, konstituimi institucioneve nis me kuvendin, vazhdon me presidentin e pastaj formohet qeveria. Po nëse marrëm për bazë strukturën e kushtetutës Kosovës, nëse marrëm për bazë hierarkinë e institucioneve të Republikës Kosovës dhe faktin që pozita e presidentit është vakante për një kohë të gjatë, respektive është ushtruar nga një ushtrues detyre, e rendit do të ishte që formimi i institucioneve të filloj nga konstituimi i kuvendit, zgjedhja e presidentit dhe pastaj formimi i qeverisë. Miftaraj ka thënë se çdo variant tjetër për krimin e institucioneve që në shkelje të kushtetutës. Qytetarët e kushtetutës së Kosovës nuk vendosin sipas dy rrugëtorëve, do të ketë një ankesë nga palët e interesuara, palët e autorizuara me ligj, dhe kjo mund të ndodhë nëse nuk respektohet kjo hierarki, që në kupton që nëse të formohet qeveria pa u emëruar presidenti paraprakisht, mundësi që kjo të kontestohet në gjykatën kushtetuese janë reale. Ndërkohë ai foli edhe për rastin kur Jakup Krasniqi kishte nominuar presidentin, ku sipas tij në këtë rast ka pasur shkelje të kushtetutës. Përderisa të kaluarën kemi raste kur është formuar me ushtrues detyre të presidentit qeveria, kjo nuk mund të merret si e mirë qenë, pasi që edhe në atë kohë ka pasur mundësi që një çështje e tillë të kontestohet dhe gjykata kushtetuese të vendosë. Miftaraj apeloi tek partitë politike që ta dëgjojnë zërin e popullit dhe të bëjnë korumin prej 80 deputetëve në seancën e kuvendit që të mundësohet formimi i institucioneve. Miftaraj foli edhe për strategjinë e listës serbe për të vënë në kontroll komunitetet e tjera përmes deputetëve të tyre. Kjo sipas tij është në kundërshtim me kushtetutën. Një skenar tjetër që qarkullon tash e sa kohë është ajo e futjes së pjesëtarëve të komunitetit serb nëpër listat e partive shqiptare për të marrë votat e mjaftueshme për 10 ulset e rezervuara për këtë komunitet. Megjithatë, Ehat Miftaraj nga IKD thotë se kjo do të ishte gabim pasi do të dëmtonte Kosovën në raport me zotimin ndërkombëtar për një shtet demokratik të bazuar në respektimin e lirave multietnike. Ky veprim i listës serbe sipas tij duhet të kontestohet përmes procedurave ligjore. Vazhdojmë tutje me këtë edicion. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Hënën do të vendos nëse do të ketë rinumrim të votave në disa vendvotime, pasi aktualisht është duke u bërë auditimi i disa votave, ka thënë zëdhënësi KQZ-s Valmir Elezi. Ai tha se ende s'ka datë se kur do të bëhet shpallja përfundimtare rezultateve, duke theksuar se një gjë e tillë s'mund të bëhet pa përfundimin e të gjitha procedurave. Elezi njoftoi se deri më tani 19.800 zarfe nga diaspora janë aprovuar, ndërsa rreth 5.000 janë refuzuar. Rastet me COVID-19 mund të rritën gjatë këtyre ditve, kështu ka paralajmëruar drejtori i shërbimit spitalor klinik universitar Valbon Krasniqi. Sipas tij, për mundësinë e rritjes së numrit të infektuarve, kanë ndikuar edhe tubimet që janë mbajtur gjatë fushatës zgjedhore. Tutje Krasniqi tha se mos respektimi masave ka rritur numrin më të infektuar. Aktualisht, në gjithë vendin, rreth 7.000 persona janë aktiv me këtë virus.